Tregom sasia e brumit si lihet, ktheje pak ka kamera. Është po e bana pak më trash se okay. Masën ai voji na e shkrin, po pak a shumë një kaq dalin më të mira. Okay. Se edhe dalin fluffy, po edhe krokante. Ma holla ja vesh çilet edhe bëhet si chips, edhe nuk mundesh mos me e palu me e hangër. Ah, okay, e qartë. Kështu që brumi duhet me kenë një shto pak më i trash se për palaçinka, nuk e di me po. Me çfarë më thon. Po pak më i trash se për fli. Ashtu. Jo, ma, shumë ma i trash se për fli, po, ka pak ma i trash se për palaçinka. E hekim këtë. Po. Këto. A di si duken kuzhinë tuj? Se mi pas dy durë të majta. Unë hiç nuk di me Edhe gatu. i bajmë me lugë. Do me thonë, ta marrim pak kohë, se me lugë. Që, hop. Qa harrova unë me ba, është që kur i qesim vaj, duhet me largu filteren. Pse? Se na mblidhet brumi kur është i vlu vaji. Aha. A e qetë bajnë pak ma herët me ngrohtë? Po, i ngrohtë është. Se për shkak kohës televizive nuk është që i bana krejt ata hapat që i bëjnë në shtëpi. Po. Edhe plus unë i laj dur një 20 herë para se me fillu preki diçka, shka laj atje prep, shka nej, shka kënej, po të lame i kam.